apeli ynë në këtë moment, shkon në mënyrë drejt për drejt tek qeveria, e cila duhet të adaptoj masat karakterit emergent, ndërkohë që qeveria arshme do të jetë e orientuar të marrë masat karakterit afat mesëm dhe afat gjatë për një strukturë jetike si që është struktura e shpitalit ushtarak, por ndërkohë, në gjithë këtë periudhë që kemi për para, dhe e në arë në qeverisëre, qeveria aktuale cila në mënyrë do të thosha krejtësisht të papërgjegjshme, as nuk prononcohet, as nuk merr masa konkrete, duhet lërë me nxitim pushimet, një qeveritar nuk mund të ketë pushime edhe plazh, por duhet jetë atje në krye detyrës dhe t'i kthej përgjigje kësaj çështje, sepse besoj që ka shumë më tepër vlerë për jetën e njerëzve të zgjidhen në mënyrë akute problemet akute të spitalit ushtarak, duke bërë lloj-lloj zgjidhjesh, duke afruar aparatura, duke bërë instalime emergjente aparaturave të reja, duke afruar shërbime alternativ për të mundësuar shërbimi laboratorik deri në zgjidhje përfundimtare, por duke u dhënë zgjidhje probleme, ka zgjidhje ka plot dhe të shumta, qeveria ka instrumente për ta bërë këtë gjë, por kjo indiferencë bie në mënyrë të drejtë për drejtë në kurrizin e qytetarëve, të cilët thash ky shërbim përballon qytetar me problematike shëndetësore shumë të rënda, jo vetëm për momentin, por edhe pas kalimit të traumës, të cilat po nuk u trajtuan mirë mund të shoqërojnë me invaliditete që i shoqërojnë gjithë jetën.